çka lexojmë më shumë fillimisht po duhet dal tani dalim tek veprat. Poezim, prozën, cila është më tërheqëse për lexuesit? Për lexuesin për momentin është më tërheqëse poezia për gjeneratën që është, për arsye se është shumë e shkurtër, është koncize, e ka një mesazh, edhe zakonisht lexuesit tonë nuk lexojnë aq gjatë që ta përmbyllin një roman apo një novelë, cila është e më gjatë, nuk e kanë të limituar për mujtë me lexu. Kështu që unë besoj që edhe pse lexuesi në Kosovë ka ik prej leximit të poezive dhe romanit, besoj që dyat kanë një vlerë, po poezia është një mesazh i shpejtë, i ëmbël dhe